gjykuata themelore në Prishtinë, departamenti i processhëm gjyqtari vetëm gjykuat drejton Berisha. Pas përfundimit të shqyrtimit gjyqësor në çështjen penale kundër të Pandeurit drejton Maluku me dop 07-08-2023 mori dhe në të njëjtën ditë shpallë publikisht në emër të popullit këtë gjykim. I akuzuari drejton Maluku me të dhëna personale si në shkresa të lëndës. Është fajtuar sepse me datë 28/2/2022 rrethuar 17:16 minuta, derisa dëmtuara tani mjeti Musliu ishte në veturën e saj në lagjen spitalin në Prishtinë, i pandiri drejtor Maluku përmes telefonit mobil dhe ka ndosur këtë dëmtuarën nga Nimete Musliu në cilësinë e deputetit të kuvendit të Kosovës me fjalët: "A jeti nga Nimetja? Ty dohet me çdo." E pas disa minutash, rrethuar 17:35, i dërgon një mesazh përmes telefonit mobil me tekstin: "Përshëndetje nga Nimete. A jetu tu ma krya qatë punë, me shti qatë personin në punë për çka je pagu, apo po i këthen që ato 20.000 euro që i ke marrë për me kry qatë punë. Me shka te ke dëmtuar nga Nimete Musliu, ka shkaktuar ndjenin e frikës, aumt dhe pasigurisë për jetën dhe trupin e saj. Me shka ka kryer veprën penale, ka nusin nga njeni një tekni, paragraf 3 dilur me park dhe të këpërëgës. Andaj gjukata konfirm dispozitat të njeni 2, 4, 7, 7, 8, 39, 42, 44, 69, 70, 131 part të lidhur me part dhe të këpërëkës, si dhe neneve 358, 364, 365 dhe 450 të këpërëkës e gjikon. Me dënim e burgim në kozgjate prej 6 muajve, cili dënim do të ekzekutuat brenda 15 ditëve nga plotfuqishmëria e këtij gjykimi. Mirë po që këtë dënim me përqimin e të akuzurit mund të shëndrot në dënim me gjokë në shumë prej 5.000 euro. Detyruat i akuzurit që të paguaj shpenzimet e procedurës penale, atësat dhe tjenë si pas të logaristë për fundimtarë të kësaj gjykate, ndërsa shpenzimet në emër të pashodit gjëcuar shumën prej 20 euro, pashtu shumën prej 20 euro në emër të fundit për kompenzimin e viktimave, të gjitha këto brenda fatit prej 15 dite pas këtë fuqishmërisë e këtij gjykimi në nënkërcenimin e ekzekutimit me detyrim. E detyru e dëmtuara nga Nimete Musliu për realizimin e kërkesës pasurore juridike udhëzohet në kontest të rregullt civil. Polet e paknoqra me këtë gjykim mund të shtrojë të drejta kese brenda fotit prej 30 dite. Ky është gjykimi. Faleminderit ditën e mirë.